Ish-banorja e njohur e Big Brother VIP Albania 2 Efi Dhedhes shqetësoi fansat e saj pas një postimi të papritur nga spitali. Në një foto të publikuar në Instagram, Efi shihej e shtrirë në shtrat me uniformën e pacientëve duke shkruar: "Mirëmëngjes edhe kështu." Postimi ngjalli menjëherë kureshtje dhe shqetësim, pasi shumëkush e pyet nëse ajo po përballej me ndonjë problem shëndetësor apo po i nënshtrohej një ndërhyrjeje estetike. Pak orë më pas, Efi ndau një tjetër imazh, këtë herë me një buzëqeshje të lehtë me shenjën e paqes, shoqëruar me mbishkrimin "Me sukses". Kjo foto solli lehtësim te ndjekësit e saj, të cilët e mbushën seksionin e komenteve me urime për shërim të shpejtë dhe mesazhe dashurie. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.